Shërbimet e policisë kurbin në vim të punës për parandalimin e vedentimin dhe goditin e vëmderis kriminalin në fushën e kultivin të bimve narkotike, gjatë kontrot të rritojt bazuar dhe në informacion të mara në rukë policore, kanë evidentuar dhe goditur dy rast natives për kultivim të kanabisit në milot Kurbin. Në përfundim të veprimeve, specialiset për hetimin e krimin në komisatin e policisë kurbin, binë, në flagran shredaset FK 52 vjeqe dhe VI 52 vjeqe banuose në milot Kurbin. binë. Arestimi tyre u bë pas janë kapu në kusht e duke tentuar të kultivojnë bim narkotike, kanabisativa në pjesin pas dhe banesave, në tokët në pronësitë të tyre në fshatin Milot Kurbin, material dhe dikalojnë kalojnë prokurisë pranë gjukate së shkaze parë Kurbin për vepen penale kultivimi bimbe narkotike.